Jemi në fshatin Livaç të poshtëm të Gjilanit. Në Hadak është familja që kemi arë me vizitu. Për ndryshe, me sa di unë jënë momentare. Po. Përshëndetje na. Përshëndetje. Qysh jeni? Mirë pandirët, mirë shëqe përgjë. A mund është me nga të regu qysh për jetën na? Jetojmë qëtu kush në animon ka pak gatuni, dhe më honë animon qëtu ka pak mendima me gjëra ushqimore. Jam vetinondi, dhe më honë, 7000. Jemi në tëndarë. Dhe të ankoj me onorë dhe jam që 4 vjetë edhe kushtet qëtu nuk i kem të mira edhe me shpi jam në ngusht me një dhomë, me që të salon e një dhomë e kem të ri me kotra qështu këtë mija me një dhomë për do të në 7 antorë me një dhomë e hirtë pak në ngusht 107 edhe i marë qëta me qëto jetaj? Me qëto jetaj. A shkojnë këmija në shkollë? Po, 5 në shkollë i kam. Ndi i kam, dëmohon, hala, para. Nuk janë shkollë, dëmohon, moshën më dvogër janë. 7 fëmija, po mund është me ju përgjigjë? Po, vëllaj, bolë shtirë, shtirë bolë. Unë hekra ka pak edhe me hekra mija në ka pak mbledhë. Mbledhë hekra? Po, hekra mbledhë me një kulicë, që është të këtë qesin, anej. Vëllaj, shtirë, shtirë me mbjetu. Zojë, si e keni e mërën? Shëzije të apë. Shëzije, mund është me në kalëzu të dy fjallë për jetë? Po, shëzije të apë, jam nga të bo që kushtet i kena të shtira, që edhe që një dëmë e tjetën e këta, shpija ka vlogë, të mija mu kanë smu, burën e kam smu pionaza, jeta jonë është e shtirë që jam nga. A po mund në mija da? Shtirë balëllat, jam të lëpë në animojnë njerëzit, kur po jam bitat p me njëra sociali e na shtirë më. A po lipin të një? Po, vla. Kanë do që asë në sovër që nga po që kam e qitën. Kanë do që qika pa të omër kam e jetë këtë qëqirëve të kalip. Një pësara. Këna po uzo, vla. Jetë a bërë shtirë. Da kanë arë me unë njësë në shpi? Po, pa ndirë, të loj ishë këtë ndirë. Pa ndirë qëmë. Në shpi të rejë, të mija. Pa ndirë të loj ishë blefë di juve dhe gjithë ato që kanë kontribu. Shumë pa ndirë. Pa ndirë qëmë. Por hajë po më ndirë. Amin pa ndirë qëmë. A po vëzoj e fmi? Po bojë me shpi të rejë. Për të shodha, të mëzotif. Jesë, dhe thënë të mirën. Por hajë. Na shirë në zimë në familjës të rejë. Shumë pa ndirë.